ku ishte parashikuar dhe nuk ka përfunduar ende. Ndërkohë që SPAK ka përfunduar hetimet dhe ka çuar në gjykatë dosjen e një gjyqtari të Elbasanit, Ilir Pashaj, për çfarë akuzohet ai? Është ka të pak të raste që në fakt që gjykata e posaçme ka prokuria e posaçme ka përfunduar më një herë në fakt të hetimet për një gjyqtar, flas gjyqtar jo i nivelit të lartë siç është kompetenca e kësaj gjykate, pra bëhet fjalë për gjyqtarin Ilir Pashaj që ka qenë gjyqtar në gjykatën e Elbasanit. Ai pasi është larguar nga kjo detyrë, ushtronte detyrën e avokatit, po i përfshirë në një çështje korrupsioni, ndaj tij filloi dhe hetimi pasuror dhe gjykata ka vendosur që ndaj këtij pasi ka vendosur, pasi ka hetuar pasurinë e tij, ka verifikuar që shumë prej pasurive të Ilir Pashajit ishin të fshehura në emër të personave të tjerë. Kjo është vërtetuar të paktën deri në këtë fazë nga ana e prokurorisë, e cila e ka vendosur sekuestro preventive. Pra, më them, nga të pak këtë raste, pasi kompetencë e gjykatës së posaçme dhe prokurorisë së posaçme janë gjyqtarët e gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese. Po në rastin konkret, fakti që Ilir Pashaj ishte i përfshirë në një vepër tjetër korrupsioni ka bërë që edhe ndaj tij të shtrihet hetimi pasuror, duke i vënë në sekuestro pasuritë të cilat i ka fshehur në mos gaboj në emër të të vjerrit dhe të Kunatët. Ja,